në vlonjatët jemi të papar, moderatorja e njohur ka një mesazh binjakëve. Nuk e kemi kot joksin grop. Gjatë spektaklit të dieshëm të Big Brother VIP, Donaldi u takua me Romeon, vëllain e tij binjak. Takimi ishte shumë emocionues dhe të dy pasi pa njëri tjetrin shpërthyen në lot. Produksioni gjithashtu vendosi të bënte një lojë për banorët. Romeo hyri në shtëpi dhe për pak çaste zëvendësoi aktorin. Kjo zgjati shumë pak pasi banorët e kuptuan që nuk ishte Donaldi. Për takimin emocionues të dy vëllezërve ka reaguar dhe moderatore e njohur Roza Lati. Me anën e një postimi në Insta Story ajo shkruan: "Më bën për të qartë binjakët, më bën për të qartë dhe për të qeshur. Fundja kështu jemi në flonjatët, të papar, me vetbesim në maksimum, batuta në ajër, s'të lëm kur të bjerë në tokë. Joksin grop, nuk e kemi kot." Donaldin e njoh personalisht, ta artist që është, nuk e gjykoj nga jeta sentimentale, atë jo, por si djalë, si karakter, ai është më i miri.